Transmetim të drejt për drejt vjoj me gazetën koha jonë, kërë artikull i gazetës, mos përplasni popullin, lullzim basha, do një luft, luft do të ketë, por qyretaret do të fitojmë. Shpoju ha një gomat e makines, su e një dritaret, nëziri një zvar nga zyrat ata që shkelin të drejta tuaja, ka qenë në kjo deklarata lideri demokratët ditën e djeshme. Foton kërësore i Lirmeta, presidenti Republikës, do të zidhet sa më konsensualë. Me dhe misërisht e këpolitika, Kryeministri Rama vetingu nuk pretë, nuk kemi ko për të humbur. Dhe butet e lësis, Monika Kryemadhi, luft kanabesi duke nëzitur fermeret për kultivimin e një produkti më fitim prurës si shafrani. Intervjist e kruzive fletë Berat Buzhala, një ore më parë ama të rëzojt metat të mos e mbështesë. Speciale flasin Ariola Kurta, Mireta Koqe, Nea Koloze dhe i virë të shkreli përse ja vlen të studiosh në Rusi. Berat, kërë bashkja Petricina i prenton, do të mbështesim kërkeset e trejnve. Gasil si ta përmërson rrugën që lidhë tre fshatra me qytetin e fjeri. Opinion nga Frok Qupi, kush tronditet nga gjua e luftës? E Lorenz Vangjeli, lufta e bulevardit, kur refuzon që i qërat të përmungon dhe heli. Analiza, auditimi performansës sfidat dhe hapat të drejt zhvillimit nga klevi skule. Nga sa din që liku forumi, ku shflet në emër të Republikës. Dhe intervist, qëla ku qarkullojnë që informacionës në Shqipëri janë futur 50 milion euro farë kanabisi për sezonin e rinë. Këto ishin edhe titujt kryesor të gazetës Kohajon. Do të shumë e gazetën sot e cile ka si artikull të pare, dirama i vendosur kunder qeveris teknike, gati të largoj lësejnë dhe të mbaj majorancën me 72 vota, kërk, basha kërkon takim me metën. Zbardhët plani bëj Ramës nëse i qëtë mandati prengës drejt parlamentit kërë bashkja i mirditës, socialistët nuk lejojnë të përfitoj lëvizja socialiste për integrim. Ndërkos socialiste të reagojnë pas kërcenimeve të, ra... të bashës, pas tifë shjetë berisha, po tentojnë të bëjnë të bëjnë kurban. Për qajtë partia demokratike shumica e demokratëve kunder bashës për bojkotin e zjedheve, lëkunden pozitat e kreu të demokrat. Partia demokratike u rikthetë skenareve të dhunës, bashëa, thyrje të të thujen dhe sulmon qeverinë, rritë tensioni politik. Ilir Meta konfirmon në darkën eftot me ramën, pivave të mujë nuk mund të ketë zjedhje pa opozitën. Ben Blushir i Lindja u këthyë në knetë që mbron të inkriminuarit Komisioni Qëndrori Zjedhjeve në banë në parlament, një deputet që ka plagosur 4 veta. Pedagogot shpërthejnë kunder bashës, partia demokratike për gjejse për ligjin arsimit të lartë, mashtruat me ankimimin në kushtetuese. Shefja e ONM, letër të tozanit, lërson punën për verifikimin e kandidatëve të vetingut, ekspertët kontrol 192 emrave. Komenda analiz nga Besi Bektesh, ngushtimi lakut, këti personajji për shkakton shkarje në plot. Nga pandeli bardi në pritit koalicionit me një gjusëm qelbësirë. Të ishin edhe tituit e Gazetës sot. Do të vjoj me gazetën Tema, kërë artikuli, kërëu i Partisë Demokratike Humbetqecin, Lulzim Basha, bënë thirje për luftë, shkruan gazeta Tema. Basha ndjeti trahtuar, Berisha i premtojnë bështeti në bojkot, por bashkë me topalin e la në baltë. Akuza e efort e Britanikës Telegraf, Partia Demokratike, ka lidit të ngushta me gjysorin e korruptuar dhe ka frik nga vetingu. Rëfimi, Bujar Sala, si më përndisht e sigurimi, flinin në pem e avli për të mëruajtur. Militantët e Partisë Demokratike masakrojnë bashën pasë thirjeve të ti për luft, shkrimi në faqin 67. Berat Buzhala, Rama duhet të rëzohet një orë e më parë. Editorial nga mero baze në të shtatat e protestës pajësore. Bledimane, lull mund të afilojnë nga tyë nga Andi Bushadi do të ledzoni pse Basha e Sulmoj klanin dhe Alekon nga opinioni i Fevziut. Dhe nga Skander Minxozi do të ledzoni pse shpërtheu lullzim Basha. Do ishë në titujt kryesor të gazetës tema. Do të shumë tashmë gazetën Rilindja Demokratike, cilja ka si artikull të parë lufta me krimin. Prej 4 vitesh këtë vënde ka pushtuar një organizat kriminale me vrasas në parlament trafikante përdunues në bashki, revolta e bashës dje, revolt e gjdo shqiptari, është të kjoj komenti i gazetës Kryesore të partizë demokratike, i linja demokratike. Nërko Komisioni Qëndrojë Zjedhë është një tjetër artikull streja e fundit e vrasës si të mondi prenga. Përdunuës i kavajës, firmos si krye bashkjak. Gjergj Kastrioti për ndrenikën e 7 të mëdhenjë të artit ku shtronditet nga gjua e luftës shkrim nga frok qupin, nërko përse Lullë Basha ka shanset politike në favor është një tjetër artikul nga Artan Fuga. Pagatorët e Ramës, një shkrim nga Bledi Kasmi. Populli dhe opozita për balë pushtetit të oligarkisë është një tjetër artikul nga Besnik Alijaj. Kandidati Ramës për debutet i bashkohet protestës bëhet fjal për tenorin e njohur Agim Hushi. BBC, 5 miliard euro nga droga, jo 2 miliard. Nërko arrestohet qyetare që pëndërton të murin e shtëpisë me leje. Këto ishë në titu i të kryesor të gazetës Rilindja Demokratike. Do të shojmë dashmë gazetën integrimit cilë e ka si artikull të parë themelore për integrimin meta standardet më të larta në zjedhe, kyç për të ardhmen europiane të vendit. Intervjist të fletë kërëtari i kuvëndit, shumë rëndësishme që të shkëm drejtë të zjedheve me klimë sa më konstruktive, të përmbyllim reformën zjedhore që të bëjmë pas 26 vitesh zjedhje të pak kontestuara. Nisë edhe në Elbasan kompensimi lovëve të dëmtuara nga dermatoza nodulare, Ministri Panariti dhe Debutetja Krye Madhi në bështetje konkrete fermerve për të rritur ekonominë familjare. Ministri Petrit Vasili, shërbime me standarde dhe cilësi profituës do tjetë sistemi dhe qytetarët, firmoset, firmoset me UNDP projekti për një drejtësi më të aksesueshme për gratë dhe burat. Me ambasadorin e bretërisë Norvegjis Per Strand Sjatës, Ministri Koka rritje në dërgjësimit opinionit publik për mjedisin fokusi ynë. Skraparit, në intervjisa fletë kërëtari bashkisës skreparit, në simë spahiju, i kemi realizuar investimet për të bërë skreparin destinacionin turistik. Kërëtari bashkisë Berat, bashkëbizetime gjimnazistët, Petrit Sina, i misioni lësijës në bështetje të rinjve, duke i bërë ata pjesë të vendimarjes. Kërëtari lësijës Tiran, takime banorë të njësisë nëmër 8 në kërëj qytet, në dritë Brajmë Lari, lësijë do tjetë gjithmonë pranë qytetarve në gjdo problematikë të tyre. Këto të ndërruar të, të legjikues ishën edhe tituj të gazetës integrimi. Do të qëmë të shmë gazetën 55 e cile ka si artikull të parë rezistencë populore kundër gjdo drejtorit të regjimit. Qëndresa opozitas, intelektualve dhe rinis po has në reagimin antidemokratik të strukturave të regjimit, të cilat po mundohen të intimidojnë protestuesit për mes shantajeve dhe kërcenimeve. Dhe kësaj luftë të pistë të Kryeministrit Frikacak, opozita ka premtuar një rezistencë transparente për i së cilis du të garantohet rënja e oligarkiz dhe garantimi i kushteve për zjedit të lira dhe të ndershme. Basha nga qadra e liris, koha e këngve mori fund, tani vjen koha e rezistencës, apeli drejtuar intelektualve dhe opozitës e heshtur, është koha për të zjedur gjuhën të gjithë. Biznesin në ndhunën e taksave dhe të ryshvetit në protest për zjedje dhe për zjedje. Vëzhgimi, Rama Humbet Cjecin organizon ojë që të sorosit për një anti-meeting në form peticioni. Nga rëta fuga, ju të regojë arsujet përse Lulzim Basha ka shanset politike në favor të ti. Intervista fletë të gazetari Berat Buzhala një ore më parë Rama të rëzohet. Shah rusë një shkrim nga Qemal Sakajeva. Analiza nëse në 2013 ishin 2 miljarde euro para të pista, në 2017 me të revishimin e bimbe, Rama posedon 6 miljarde euro për të blerë zjedit. Forum Bashkimi Europian verifikohen dyshime për korupcion kundër Martin Schulz. A i ka favorizuar bashkëmëtorët e ngushtë, kur ka qenë presidenti parlamentit dhe Bashkimit Europian, kandidati për kancelar i socialdemokratve Gjerman. Ekspertë bashkimit e Europian po verifikojnë faktet nëse duhet të ka hapi një procedurë e timore nda e kandidatit majtist. Dita artistet që ndërruan komin e tyre, presidenti Nishani, lërson aktorët të skenës dhe kinematografisë me dekoratën Gjergj Kastrioti Skanderbeu. Dosieri nga Kastriot Dervishi, klerikët janë reakcionarë dhe duen goditur. 1927 raporti i sigurimit për goditin ndaj klerit në Shqipëri. Të ishën e tituit kërësor të gazetës 55. Mirë do të shojmë dashma edhe titujt e gazetës periodike kushtrim brezash, botimi organizatës e veteranve të luftës antifashiste nacional shqenimtare të popullit shqiptarë. Unë blodhë dhe Komiteti Komtari Organizatës e Veteranve të Luftës Antifashiste të popullit Shqiptar më 20 korrik, do të festoj me madhështi 6 djetë vjetorin e kryimit të organizatës së veteranve të luftës në 15 ditëshin e 2 të muajt e torë të, të, të këti viti, do të mbajt konferenca e një mbëdhjet komtare e organizatës së veteranve të luftës. Vjojë më thej të ngrim në lartësi të reja punën ton propagandistike në mbrojtën e vlerave të luftës antifashiste nacionale nacional shqirimtare, fjala e Rustem Peqin. Nërko të gjitha materialet e embledhës të Komitetit Komtar janë pasyruar nga faqa 1 dhe 9 në Gazetën Kushtrim Brezësh. Të ishën e titut kryesor të Gazetës. Vimë të shpëm e Gazetën Panorama Sport e cilë e kasi artikull të parë ma zdreka i braktis të rvitjen bëhet qështje tek kë partizanin. Starova e lojë jashtë formacionit, mësë fushori përfundon vetë në tribunë. Ramadani u je për zemër demave në kukës vendos e kuban ose trashit, speciale në, në faqet 2 dheri në faqen 5 për përbadin e rëndësishme të fundjavës në mjetë partizanit dhe kuksit. Reportaj dueli titullit partizanit dhe kuksit stërviten në një shtëpi. Nërgo në foton kërësore, rival të dorzuar daja replikon me starovën. Sot vlasnia së këndërbeu, cungu dhe shtubina, po nasulmojnë shkodranët, e keq trajtuan Plaku fiton 200.000 euro në Poloni. Intervista Gjafaj me flamurtarin duel taktik, por fiton Tirana. Kategoria superiore Java 23 sotë luën këtë ndeshë luftëtare laci në orën 14. Teuta Korabi në orën 14, Vlaznia Skëndërbejo në orën 17 dhe Nesër janë dy përbalit. Kuksi Partizani në orën 14 dhe Tirana flamurtari në orën 17. Trajneri komtares duka më paguan pak, por më kalën autonomi. De Biazi, ka që si adha është dorën, meriton shkelma. Kategoria e parë fiton bëllësi, por tjeri sopotit dëmtim horror, detajet në faqen 14. Derbi, Apollonia dhe Lushnja, ndezin Muzeqen. Shohim edhe tituj të futbolit nërkomtar, Embrone dhe Murinjo, Ranieri, më vranë ndrën, por jo historinë. Sot ndeshje, deshje, Juventus i bënë në rotacionin Allegri i Bonucci titular, duke të se ka përfunduar edhe që Bonucci pas përplasive që patën në ndeshjen me Palermo në mes dy, dy personajë, pra trajnerit Allegri dhe mbrojtësit Bonucci. Premtimi, Roman e ka tërës pjoli, e thyej me Interin. Gjermani, ndeshje rekord, Ancelotti nuk do blofë ndaj Mavrajt tek Milani. Dona Ruma mbush 18 vjetë shë baba i indzjerë sekretet detajet në faqen 16 të gazetës Panorama Sport. Dhe zë fundit të nërërët e lishkues, do të rikëthejmi edhe njerë tituve të gazetës shqiptare, cila kujtojmë ka si artikull të parë sot basha, do një luft, luft do t'ju japim. Kryetari partijës demokratike, kush abuzon në qytetarët, marim zvarë në shesh, Tensione, protesta, popullit të marë fatin e vetë në dorë, bregu, jo më 21 janar, Reagonet dhe deputetit Flamur Noka, do të përdorim gjdo mjetë për plasje me drejtorin e televizionit shqiptarë. Kretari Partisë Demokratike, kush apuzonu qyvetarët, pra e marim zvarë në shesh, ka qenë edhe njëherë deklarata e bërë nga a i ditën e djesh, falja gjobave për bizneset, makinat, uzimi, ja si të përfitonim. Shuhen të gjitha detyrimet për mjetët deri në djetor 2011 i kin kamata deri në 2014 në relacion një amnistis 61 miljard lekë. Opinioni ditës nga Bernd Boshard vjo në faqen 13 monitorimi portaleve shkelirin e medjas replika me propozimin e bërë nga partia socialiste për monitorimin e portaleve gjatë procesit zjedhorë. Opinioni ditës nga Bernd Boshard nga përparim kabo për hygojnë atë dheu ishte liria. Intervista e vërteta e darkës me Edi Ramon i gacëm të takoj bashën flet kreu i kuvëndit i lirmeta. Shëndetësi, praktika fillon në registrimi për infermiret i ja afati aplikimit. Dhe përte lesis Monika Kryemadhi, lërën kanabisin kanabis i kultivoni bimën e shafranit është më fitim prurës është shpërur dhe përte lesis. Lisa emrore pronat në korsh dhe pogradet statusi për gjdo dosje në ATP. Balofashimi sheri live në televizion, gruaja buri më soli në shtëpi dashnore në shkrimin faqen 7. Shohem e titujt e suplementit të rozë Bluetooth që braktis karierën për Alban Hoxhën. Foto hotë të Klaudia Braja, së arsyet e shërit të getoarit me ledrin, Matilda dhe Daljana, kujtës TV tashmë, 0900 shpërndan kulturë. Dhe me këtë gazetë të nërë të lëshkuës, këpër nërë të lezimin e artikuve për ditën e sotme. Do të shkëpunim e vetëm për një apsirë publizitari, këtë e mësërish pas pak.